Riad Mehmeti, 14 vjet, është në klasën e 7, ai shkon shumë mirë me mësimet. Madje është më i miri i shkollës. Në moshën 1 vjeçare, prindrit kuptuan se diçka nuk shkonte me shëndetin e tij. Dërguan në një spital dhe u tronditën kur mësuan se djali i tyre vuan nga paraliza cerebrale. Sakrifica e prindërve është e pafund, por vështirësitë ekonomike kanë bërë që ato të mos e plotësojnë dot të gjitha. Dëshirat e mia janë të shërohem, të ngritem në këmbë. Dëshira ime e dytë është ta takoj Elvis Nosin. Riadin e kemi këtë mbrëmje në studio. Më në fund. Panesh. Vëllezër dhe motrat tonë të diasporës në Amerikë të afërt Riadit, por dhe Fondacioni Firdeu, janë bashkuar siç duhet bashkohen shqiptarët. Presojmë shumë shpejt, Riadi do të ketë shtëpinë e re. Faleminderit shumë. Ma keni dhuru ditën më të mirë të jetës. Os. Shumë e përshtatshme për mu. E falenderoj Bujar Roman, si iniciatorin e parë, bashkë me Shqiptarët për Shqiptarët.